Përsëri nuk e shoh me optimizëm, për aq kohë sa pala e dëmtuar nuk do jetë pjesë e kësaj tavoline. Kur them pala e dëmtuar, flas për palën ukrainase, dhe për aq kohë sa nuk ka një dakordsi midis dy presidentëve, qoftë presidentit Putin nga pala e Federatës Ruse, qoftë edhe presidentit Zelenski nga pala ukrainase, do të thotë që nuk mund të kemi një reflektim të kësaj marrëveshje, qoftë edhe në terren, sepse shprehem që marrëveshja midis Izraelit dhe Hamasit nuk është reflektuar në terren, sepse u gabua me mospraninë e të dy palëve në tavolinë, dhe në të njëjtën gjë po ndodh edhe midis palës ruse dhe palës amerikane, të cilët nuk kanë ftuar në tavolinë palën ukrainase, por ajo që është më decizive në këtë takim është fakti se si kufijt e marra me dhunë tashmë po legjitimohen, dhe kjo është ajo që mund të sjellë avari tepër të mëdha në të gjithë globin, për aq kohë sa presidenti Trump po ulet me një njeri i cili ka kryer një luftë rreth pothuajse 4 vjeçare në Ukrainë, ka uzurpuar Krimen, tashmë ka vazhduar me invazionin e tij dhe me pushtimin e tij drejt Zaporizhjas, Donbasit, Donetskut dhe Luhanskut. Dhe nga ana tjetër kërkon që të shkoj më tej, të shkoj drejt brigjeve lindore të lumit të Dnjepër, dhe sigurisht kjo do të ishte edhe një ndarje finale e Ukrainës, por do sillte fatkeqësi të mëdha në precedentin ndërkombëtar, për aq kohë sa Donald Trump është i prirur që të legjitimojë ndryshimin e kufive mangdhunës. Dhe meqense jemi te ndryshimi i kufive, mund të shërbejë si një precedent i keq në rastin e Kosovës, të spekulojmë pak, po themi tash se. Sigurisht jo, nuk është spekulim faktikisht, sepse diplomacia gjithmonë ecën mbi bazën e precedentëve, dhe sigurisht që do sillte një precedent tepër të rrezikshëm për gjithë Ballkanin, për aq kohë sa kufijt e Ballkanit nuk janë solid dhe nuk janë të garantuar ashtu siç duhet, dhe patjetër që mund të sillte edhe një krizë tjetër diplomatike, por qoftë edhe militare, një konflikt armatosur, nëse ky plan i cili po zbatohet në Ukrainë mund të zbriste edhe për zbatim edhe në Ballkan. Prandaj që ka një rrezikshmëri të lartë, dhe kur e shpreh që ndryshimi i kufive me dhunë mund të sjellin avari të jashtëzakonshme në gjithë globin, do thotë që është një precedent i cili duhet të evitohet me çdo kusht. Në fakt, unë doja të të pyesja pak marrë shkas edhe nga takimi në Shtëpinë e Bardhë ditët e fundit mes presidentit Trump dhe presidentit Zelenski. Si e analizon paqëndrueshmërinë e presidentit Trump, i cili nga një afrim në fillim me Putinin, ku pati edhe atë zënkën në zyrën ovale, mbajmë mend para disa muajsh me Zelenskin, pastaj u ofrua me Zelenskin dhe nisi të kërcënoi ashpër madje Rusin me sanksione dhe me afrimin edhe të armatimeve amerikane afër Rusisë. Dhe tani kur duket që nuk kanë piruja as këto, sërish të rikthyer tek Putini në kuptimin e afrisë për zgjidhjen e kësaj çështje. Si analizon gjithë të paqëndrueshmërinë? Donald Trump më tepër se si presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës po sillet si një krye negociator, dhe duke qenë se ka luajtur në fushën e biznesit prej vitesh dhe kërkon që të marrë ofertën më të mirë, dhe sigurisht që ajo që ka arritur Putin fatkeqësisht për perëndimin është fraksionarizimi i perëndimit, ka krijuar një skizm midis objektivave që ka vendosur Bashkimi Evropian lidhje me çështjen ukrainase dhe objektivave që kanë vendosur Shtetet Bashkuara të Amerikës mbi zgjidhjen e këtij konflikti. Europianët nga një anë nuk tërhiqen, por sigurisht nuk janë në atë rolin vendimarrës në lidhje me konfliktin, për aq kohë sa kanë një pamundësi ushtarake, ndërsa pala amerikane i ka këto asete, dhe nga ana tjetër kërkon që ky konflikt të mbetet me kaq, për aq kohë sa shikon që edhe objektivat e Vladimir Putin janë objektiva tepër të larta. Ai nuk kërkon një paqe, ai kërkon një luftë vazhdueshme deri në coptimin apo në pushtimin e Ukrainës, por që gjykoj se Vladimir Putin do ishte i kënaqur edhe me ndryshimin e presidentit, pra kalimi
i orientimit të politikave të jashtme të Ukrainës nga politika pro-perëndimore në politika pro-ruse. E kemi parë shpeshherë që të paktën ato vendet rreth e qartë të eksperimentojë dhe të sjellin pushtet nëpërmjet financimeve edhe lider pro-rus, ashtu siç ka ndodhur në shumë vite dhe në shumë qeveri në Ukrainë. Por duket se kjo ndarja, skizma e madhe që u vun funksion pas ardhjes presidentit Trump në zyrën ovale, do të sjellë një problematik shumë të madhe për Bashkimin Evropian, për aq kohë sa Bashkimi Evropian, për më tepër edhe Ukraina, nuk janë përgatitur për një luftë afatgjatë dhe ai game changer apo ndryshuesi i lojës në këtë mes prej luftës parë botërore, le të themi, ka qenë gjithmonë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Qartë, dhe megjithëse në fakt në dole në shtek tek Bashkimi Evropian, tani po diskutohet rruga që do të ndjek avioni presidencial rus nga Moska në drejtim të Budapestit, për shkak se Vladimir Putin është, po themi, në hetim për krime lufte nga gjykata ndërkombëtare e penale e Hagës, edhe kërkohet arrestimi i tij. Paktën ky është aspekti. Paktën Polonia ka shprehur që nëse dhunohet apo nëse aeroplani zyrtar i Vladimir Putin do kalojë mbi qiellin në hapësirën ajrore polake, atëherë Vladimir Putin do arrestohet. Nuk e di se çfarë itinerari do zgjidhë presidenti Putin. Informacionet janë që do të kalojë nga Bullgaria. Sigurisht që Hungaria ka shprehur mikpritjen për aq kohë sa ka një lider i cili ka një afeksion filorus, le të themi, siç është Viktor Orban, që fatkeqësi që Europa, Bashkimi Evropian nuk ka dalur një qendrim zyrtar në këtë aspekt, por ka edhe lidera kryesisht janë krau i djathtë i politikës apo i orientimit ideologjik, siç është Viktor Orban, ka shprehur mikpritjen për Vladimir Putin dhe Donald Trump për takimin e Budapestit, që në gjykimin tim nuk do sjellin ndonjë zhvillim të madh, por më tepër do ta thellojë atë debatin diplomatik dhe nuk do pasqyrohet apo reflektohet në terrenin e luftimit. Kështu që praktikisht janë skenar të pabazuar këto pritshmëritë nëse Vladimir Putin do të arrestohet në cilën do hapësirë ajrore që ai të kalojë. Patjetër që ai bën llogaritë veta dhe shef mundësinë për të kaluar atje ku ka më pak, po themi, mundësi që të arrestohet apo të shkaktojë skandale dhe incidente diplomatike. Megjithatë, Hungaria ka thënë që ai do të jetë i sigurt plotësisht. Kështu gjithashtu dhe Bullgaria, ai do të kalojë, të paktën nga informacionet do të kalojë nga Bullgaria, pra përmes detit të zi, Bullgaria dhe më pas në E qartë, dhe Bullgaria është shprehur që nuk ka asnjë objektiv për të arrestuar presidentin Putin. Sigurisht e shpreh më tej ka një farë marrëdhënie qoftë ideologjike, por qoftë edhe kulturore në mësim, dhe patjetër që nuk do bëni një hap apo ndërmerrni një hap tillë. Është çështje tjetër, çështja e Polonisë, pra aq kohë sa Polonia ndihet e rrezikuar sigurisht çështja nga ushtria ruse, dhe patjetër që mund të ndodhin nëse Vladimir Putin merr përsipër një aventurë tillë, gjë që për një lider të kalkuluar si Putin është tepër e vështirë apo ka gjasa tepër të vogla të ndodhin. Mirë, unë dua që ne së bashku të flasim edhe për një çështje tjetër e cila sigurisht nuk ka lidhje, po them, të drejt për drejt në dukje me këto dy konfliktet e mëdha të momentit, me Gazën edhe me Ukrainën, por është një çështje e cila përflitet opinionin publik evropian së fundmi, kur edhe po ka ndodhur dhe po zhvillohet, është fjala për ish presidentin francez Nicolas Sarkozy, i cili u dënua nga gjykata me 5 vite burg për bashkëpunim kriminal dhe për shpërdorim detyre. Po t'i futemi atij bashkëpunimit kriminal, bëhet situata mjaft interesante sepse dalin lidhjet me situatën në Libi gjatë kohës së Muammar Gaddafit e të tjerë. Ndërkaq dje ai është nisur drejt burgut ku do të vuajë dënimin dhe ka patur me vete edhe një libër se çfarë do bëj atje në burg, do duhet që ta kaloj kohën në një mënyrë, po themi, produktive. Kontin e Monte Cristos të Alexander Dumas. Sarkozy duke i qetë, të paktën teksa ecte me zërin e tij Carla Bruni, dhe
sigurisht që ka akuza të forta dhe për aq kohë sa një sistem gjyqësor, një ndër sistemet gjyqësore më serioze të Europës apo edhe të botës, siç është sistemi gjyqësor francez, ka hetuar dhe ka ndalë qartë bashkëpunimi i Nicolas Sarkozy në zgjedhjet në fushatën zgjedhore 2005, ku ai u ka munduar apo ka emetuar para të ardhura nga ish diktatori libian Muammar Gaddafi, që ka patur një marrëdhënie tepër ngushtë jo vetëm me Francën, por edhe me Italinë e Berlusconi në atë kohë. Dhe sigurisht që konsiderohet si krim për aq kohë sa francezët e rrëzuan me anë të kushtit të shtetit Muammar Gaddafin, më pas ndodhi ajo çfarë ndodhi, u konsiderua si pranverë arabe, por realisht kishte qenë një dimër i vonuar se sa më tepër se një pranverë. Në këtë aspekt duhet vlerësuar sistemi gjyqësor për aq kohë sa edhe emra të mëdhenj që dikur kanë pasur mundësinë të kenë në dorë edhe valixhen me butonin e kuq bërthamor, do thotë që përpara ligjit të gjithë janë të barabartë dhe vetë burgimi apo marrja e vendimit për të burgosur Nicolas Sarkozy do thotë që askush nuk mund të shpëtoj ligjit. Fatkeqësisht në Shqipëri nuk ndodh i njëjti rast, pasi dihet edhe format e kapjes së sistemit ligjor nga partitë politike, qofshin ato në shtet apo qofshin edhe në opozitë. Jo, në fakt, unë doja të kuptoja për te aspektit që e dim sa vite burgu dënua, burgu që është luksoz, libri i Alexander Dumas, ky Konti Monte Cristo si një simbolike i një burgimi të gjatë dhe të padrejt, e tjerë. Po, ajo që unë jam kurioz realisht të pyes është, a e rikthen edhe një herë në vëmendje çështjen e asaj që ti sapo thet pranverës arabe, ky gjë që ndodhi me Sarkozyn, duke hequr pak mjegullun e gjithë asaj lëvizje të madhe politike që ndodhi, që nisi nga Tunizia në mos gaboj, pastaj në Egjipt, në Libi e tjerë. Tunizia rinjisi vetmja forcë politike që ja doli që të marrit pushtetin në atë pranverën arabe që shpreh të marrit pushtetin legjitim anë votës, ishte vetëm krau i Mohamed Mursit në Egjipt. Nuk rezultoi kështu në Libi, në një vend në të cilin ato ndajnë kufinte lindor me Egjiptin. U bë pamundur procesi i tejkalimit të pushteteve nga një pushtet totalitar si i Muammar Gaddafit, që për ish vërtetës ka qenë një pushtet totalitar, por ka patur një mirëqenie ekonomike të mëzderueshme, për shkak se Libia ka qenë dhe është një ndër eksportuesit më të mëdhenj të naftës, ja arritën që të rrëzojnë Gaddafin nga pushteti, edhe pse kishte një pushtet të pakufizuar, një diktator nga më i gjatë të lindjes mesme, ja dolën ta rrëzojnë dhe më pas Libia u fut në një proces tepër të vështirë lufte civile, dhe në këto kushte që flasim Libia pothuajse është ndarë në dy fraksione, një fraksion i cili është i mbështetur nga Rusia dhe është e çuditshme që mbështetet edhe nga Franca nëpërmjet generalit Khalifa Haftar, i cili pothuajse zotron një pjesë konsiderueshme të anës perëndimore të Libisë, ndërsa nga pjesa anës lindore është qeveria legjitime që njihet ndërkombëtarisht nga Organizata e Kombeve Bashkuara, e cila mbështetet kryesisht nga Republika e Turqisë, por gjykoj se gjakra tashmë në Libi pas asaj çfarë ndodhi, po arrin të ulen dhe besoj se Libia do kthehet së funksionuari si një shtet i qeverisur me institucione dhe me përfaqësim ndërkombëtar. Por rrëzimi i Gaddafit dhe rrëzimi i të gjithë atyre ish diktatorëve të ideologjisë naseriste apo të bafizmit që njohim, apo i socializmi arab që përfaqësonin këta lider, qoftë Gaddafi, qoftë Mubaraku, Saddam Husseini dhe ish lider i Egjiptit Mubarak, la një boshllëk të madh dhe të paktën në Egjiptit, po të marrim shembull egjiptian, Egjipti ra përsëri në duart e një diktatori bathist, siç është Xhemal
Abdel Fattah al-Sisi, Po. i cili në vitin 2013, mos gaboj, kreu një grup shteti ndaj qeverisë së parë legjitime dhe të ardhur me votë demokratike si qeveria e Mohamed Morsit, i cili u vra bashkë me të birin e tij në burgjet dhe në birucat e Egjiptit. Pra,